juftoj të në ndihnin në leximin e librit Kishët e Shqipërisë, Historia, Arkitektura, shekujt nga i 4 tek i 15, nga profesor doktor Aleksandër Meksi. Sot, nga kreu i 3, do trajtojmë nën temën Kishat një nefshe, duke filluar kështu me kishat mbuluar me çati druri. Dhe konkretisht nga libri i profesor doktor Aleksandër Meksi, pra Kishat e Shqipërisë, do të lexojmë Kalaja e Shurdhahut në Shkodër, Kisha 11, Kisha 6, Kishat në Rrëzën e Kalas në Lezhë, si dhe Kisha në Kalan e Lezhës. Këti grupi i takon numri më i madh i kishave për vetë faktin se ato ndërtohen me lehtësi, ndaj dhe kanë qenë të përhapura në të gjithë vend banimet. Kishat të mbuluara me çati druri, Kalaja e Shurdhahut në Shkodër. Në Kalan e Shurdhahut, Sarda Mesjetare, ruhen një numër kishesh të rënuara, disave prej të cilave u njihen edhe emrat. Ato i takoi një periudhe të gjatë kohore që nga fundi i antikitetit të vonë. Ato lidhen me peshkopatën e Sardës, e cila përmendet së pari në dokumentacionin historik të vitit 1199, nërsa si qytet në vitin 1998. Peshkopata e Sardës vijon që të përmendet në dokumentacionin kishtar deri në fundin e shekullit të 15, kur pushon së qeni dhe përfshihet si territor në peshkopatën e Sapës. Kishat e Shurdhahut gjatë mesjetës së vonë i përmendin shumë udhëtarë. Kështu Marin Bici në vitin 1620 përmend peshkopatën e Sapës dhe të Sardanjës. Në vitin 1621, Gjec Bardhi përmend famullin e Shënmërisë në Shurdhah. Në vitin 1631, Shurdhahun, ndërkohë të braktisur, e viziton Gjec Bardhi, peshkop i Sapës, i cili përmend kishën e atjeshme të mbuluar me përkujdesjen e tij, që me sa duket ishte po ajo e Shënmërisë, si që përmendet në vitin 1621 nga Frank Bardhi. Në Shurdhah, numërohen sot rënojat e 11 kishave, 3 nga të cilat janë jashtë mureve rrethuese, emrat e të cilve kanë qenë ruajtur deri vonë si Kisha e Zojës, Eshën Nandojit, Eshën Palit, Eshën Kollit, Eshën Todrit dhe Eshën Pietrit e të tjerë. Kalaja e Shurdhahut dhe ndërtimet në të kanë qenë objekt gërmimesh arkeologjike dhe studimesh të herë pasershme nga zotrinë të Spahiu, Komata, Karajskaj, e së fundi edhe nga zotin Albani dhe Gëzim Hoxha, të cilët na mundsojnë që të njohim mjaftueshëm qytetin mesjetar si dhe ndërtimet e kurtit që ruhen në të. Studiuesit e qytetit e të monumenteve të tij vendosin në periudhën kohore të mesjetës hershme deri në shekullin e 11-12, tri nga këto kishat e emërtuara, Kisha 1, 6 dhe 11, ndërtesa 6. Të tjerat u takojnë kohëve më të vona. Kisha 1 ndodhet disa dhjetra metra larg murit rrethues të qytetit në qafën e Kalas. Ajo është me planimetri drejtkëndshe me përmasa 7/6 me 2 metra. Prej saj ruhet apsida në formë gjysmë rrethi pak e ngritur mbi tokë, ndërsa muret veriore, jugore dhe perëndimore ku ndodhet hyrja e vetme për në kishë janë në nivelin e tokës. Muret e kishës janë të ndërtuara me gur gëlqeror të çrregullt dhe të lidhur me llaç gëlqereje. Rreth kishës shtrihej varreza e hershme e këtij vend banimi e përdorur për një kohë të gjatë, siç kuptohet edhe nga vendosja e varreve edhe njëri mbi tjetrin. Sipas materialit arkeologjik të dalë nga gërmimi i varreve pranë, kjo kishë është datuar në shekujt e 6 deri të 8, çka edhe e flet për një vend banim që nga antikiteti i vonë dhe që vijon edhe në mesjetën e hershme. Kisha 11 paraqet një ndërtesë një nefshe,
pjesë një kompleksi ndërtimesh, së cilës nanën lindore i mungon apsida. Kisha përbëhet nga naosi me dimensione 9 metra 70 cm me 5 metra 30 cm, nërsa narteksi 1 metër e 50 cm me 5 metra e 30 cm. Në anën lindore të saj, ruhet një këmbë shkallë 10 cm për në dyshemenë mjedisit altarit, pjesa më e madhe të cilit së bashku me të gjithë murin lindor dhe apsiden nuk ruhet. Në naos hyet nëpërmjet një porte në murin perëndimor, dikur të mbuluar me hark dhe që e lidh me narteksin, si dhe nga porta në murin verior. Porta perëndimore, nga sa gjykohet nga vrimat në shpatullat, dikur mbyllej me katarak. Në naos ruhet edhe dyshemeja e shtruar kjo me pllaka të rregullta drejtkëndshe guri mbi një shtres llaçi të trash dhe mbushës rrëre me guralec. Muret e kishës ruhen në dimensionet 75 cm me 1 m 85 cm lartësi, dhe këto janë të ndërtuara me gurë pak të punuar dhe të vendosur në rreshta horizontal. Në brendësi kisha ka qenë suvatuar me llaç gëlqereje. Në narteks hyet nëpërmjet portës në anën jugore të saj. Në ndyshemenë e narteksit janë ndërtuar varre. Varret e tjerë janë të vendosur pranë murit jugor të kishës. Nga trashësia e vogël e mureve, 50 cm, kuptohet se kisha ka qenë mbuluar me çati druri. Gjatë gërmimit janë gjetur tjegula si dhe një gozhdë hekuri. Studiuesit e monumentit nga inventari gjetur në varre e datojnë këtë ndërtesë në shekullin e 11. Kisha e gjashtë ruan të plota apsiden dhe muret anësore pransaj deri në lartësinë e plot 5 metra e 60 cm. Në planimetri, kisha është drejtkëndshe me gjerësi 4 metra e 10 cm, nërsa gjatësia e saj lëviz nga 13 metra e 90 cm në murin verior në 12 metra e 70 cm në murin jugor. Në naos hyet nga dera në anën perëndimore. Kisha ndriçoi nga një dritare ngushtë dhe e lartë, e mbuluar me hark rrethor në apsid, dhe nga një dritare e rënuar në murin jugor, edhe ajo mbuluar me hark rrethor. Më vonë kishës i shtohet në anën perëndimore një narteks 1 metër e 80 cm i gjerë, në cilin hyej nga një portë në anën jugore. Në brendësi të tij, në ndyshemenë dikurshme, ishte ndërtuar një qimiter mbuluar me qemer cilindrik. Dyshemeja e kishës është e shtruar me pllaka guri të çrregullta. Muratura e kishës me trashësi 55 cm është ndërtuar me gurë të punuar në forma të rregullta, por me lartësi të ndryshme të rreshtave. Kjo teknik duket më mirë nën kornizën e apsidës, ku dallohet fugatura e punuar me mistri për të nënvizuar formën drejtkëndshe të gurëve. Çatia e kishës duhet të qenë me strukturë druri mbuluar me rasa guri si apsida. Për nga teknika e ndërtimit, kisha është datuar në shekujt e 11-12. Vazhdojmë me kishat në rrëzën e Kalas në Lezhë. Gërmimet arkeologjike të viteve të fundit në pjesën e sipërme të qytetit të Lezhës, në anën jugore të Kodrës dhe në lindje të Kalas, kanë zier në dritë një kishë të mesjetës hershme në territorin e Varrezës mesjetare. Kisha është e ndërtuar pjesërisht me bloqe të murit rrethues të periudhave më të hershme helenistike dhe romake. Ky është ndërtim me planimetri një nefshe me përmasa 12 metra me 6 metra dhe orientim lindje perëndim e rrethuar në tri anët me galeri që ruhen në themelet e mureve dhe që janë përdorur edhe si varrezë. Nga elementët më të ruajtur të kishës vlen të përmendet apsida gjysmë rrethore e cila ruan dhe fragmente pikture murale, një pjesë e konsiderueshme e së cilës shfrytëzon shkëmbin natyror dhe një cistern për grumbullimin e ujit. Tre fragmente kolone dhe pllakash nga kandjella e kishës janë parë si analoge me fragmente të tilla të kishave në Malin e Zi apo edhe më gjerë në Bregdetin Dalmat në shekujt e 8 deri të 9 të erës sonë. Në një distancë prej rreth 15 metrash në jug të kishës së sipër përmendur, gërmimet arkeologjike kanë zier në dritë edhe gjurmë të një ndërtimi tjetër kristian
të vendosur brenda hapësirës së varrezës së njohur mes jetës së hershme. Nga gjurmët e ruajtura dobët të mureve të këtij ndërtimi, është kuptuar se kemi të bëjmë me një kapelë të thjeshtë funerare. Situata e ndërlikuar e varrimeve të dendura të mbivendosura direkt mbi këtë ndërtim dhe mungesa e gjetjes elementëve të arkitekturës e kanë lënë ende të hapur për caktimin e kohës së saktë të ndërtimit dhe braktisjes të kësaj kapele. Zbulimi i gjurmëve të këtyre dy kishave dhe varrezës mesjetare të hershme në qafën e Kalas dëshmon se duke filluar që nga shekulli i 8 i erës sonë, kleri lokal e administron në organizimin e hapësirës së nekropolit. Dy kishat janë vendosur afër njëra tjetrës në kufirin verior të varrezës, ndërsa varre të shumta me një skelet apo edhe të ripërdorura vendosen pranë apo përreth dy kishave. Kisha në Kalan e Lezhës. Qysh në vitin 2006, në hapësirën jug perëndimore të xhamis, në kështjellën e qytetit, u evidentuan gjurmët e një kishe. Në gërmimet sistematike të viteve 2013-2014, nën themelit e kësaj kishe, janë zbuluar edhe gjurmët e një godine të periudhës antike të vonë. Por gjithashtu, gërmimi ka evidentuar në elementët kryesor planimetrinë e monumentit dhe shumë aspekte të tij. E po ashtu, gërmimi në brendësi të kishës, sidomos i varreve prurit të dhëna më të hollësishme, mbi qenjen në kohë të kishës, qysh nga periudha paleokristiane dhe në mesjet, shekulli i 8 deri në fundin e periudhës otomane. Madje është hedhur edhe mendimi për identifikimin e fazës mesjetare të kishës me emrin Shën Maria e Borës, që përmendet në relacionet burimore kishtare. Kisha, me përmasa 12 me 15 metra, përbëhej nga tri nefe dhe një apsid gjysmë rrethore mjaft e dëmtuar si dhe nga altari. Nefi qendror ishte 4 metra 80 cm gjerë, ndërsa nefet anësore, verior dhe jugor, respektivisht 2 metra 10 cm dhe 2 metra e 25 cm. Ata ndajen nga nefi qendror me dy radhë me nga tri pilastra, të ndërtuar me gur gëlqeror dhe me copa tullash të lidhur me laç gëlqereje të ashpër. Në nefin qendror ruhen edhe pjesë të dyshemes të dikurshme me pllaka guri ashtu edhe me shtresa llaçi. Një dysheme e shtruar me tulla pran murit jugor të nefit qendror me pllakat vendosura këto pjertas mureve të kishës flet për një fazë ndërtimore më të hershme. Gjatë gërmimit si në apsid, ashtu edhe në nefin qendror, janë gjetur fragmente të suvas të pikturuara me ngjyra dhe që dëshmojnë për pikturimin e mureve të brendisë dhe fragmentet skulpturës arkitekturore. Në një kohë më të vonë, mbyllen ndarjet e nefeve dhe një mur tërthor ndan mjedisin e apsidës nga nefi qendror dhe me sa duket mjedisi i ri funksiononte si kishë. Me rëndësi për funksionimin e kishës janë edhe mbetjet e altarit në pjesën që ndan nefin nga sanktuari dhe mbi të gjitha pjesë të sintronit që flet se kjo ka qenë dhe katedralja e peshkopatës së Lezhës Edison gjatë mesjetës, dhe një bazament që të shtynë të mendosh se është mbetje e amvonit të dikurshëm, ose pjesë të një altari, si që mendojnë gërmuesit e kishës. Ndër dëshmitë e rëndësishme të dala nga gërmimi kishës, janë edhe varret e shumta në brendi të saj, si dhe në nefin qendror e në atë verior rrës mureve anësore, ashtu edhe në zonën e apsidës. Autorët e gërmimit, duke konsideruar gjendje mjaft fragmentare të monumentit edhe nevojën për gërmimet më tëshme, mendojnë se kisha ndërtesë ndoshta është më e madhe se ajo e identifikuar fillimisht me të tre nefet e saj. Ajo mund të zgjatet deri në muret mbajtëse të ngritura në anën perëndimore të kishës. Dhe po kështu, deri më tani, nuk ka qenë mundur të përcaktohet nëse ndarja në tri nefe e objektit ka qenë konceptuar që në fazën fillestare të tij. Por nga ana tjetër, kronologjia e mëvonshme e pilastrave ndarse, në krasim me strukturat e varreve, do të dëshmoj se ndarja e apsirës në tri nefe i përket një faze më të vonshme të ndërtimit. Pas dy fazave të para të ndërtimit, në periudhën paleokristiane dhe në shekullin e 8, kisha vion që të jetë në përdorim si e tillë deri dhe kur shkatrohet në shekullin e 14 dhe shndrohet në një depo të armatimeve për periudhën turke. Thank you.
Сот дегюстен дарур, нъхта емисион, уньохът, нга крео и трети либрит кишат ешки присме автор Александър Мекси, ледзимине нън темас кишат ня невше, дуке шуртуар си филим кишат тъмбулуара мечат и друри, де конкретишт, пършкруам, калян е шордахут на Шкодър, кишен ня, кишен гяшт, кишен на ръзен е каляс на леж, де кишен на калян е лежас. Пьеса е 23. Ю куйтой дегюст неруа, се херен тетер нга кю либр до тфлясим пър Бутринтин, кишен ня дhe 2, кишат е Команит, калая е Далмацас, кишен Катедрале дhe кишен е Шен Гергит, të mara këto nga libri Kishat e Shqipëris të profesor doktor Aleksandër Meksi. Deri atëre, mirë dëgjofshim.